Keni probleme me kujtesën? Konsumoni këto ushqime dhe do befasoheni. Shumë njerëz ankohen se kanë një memorie të dobët dhe për këtë ekzistojnë arsye të ndryshme. Por për të përmirësuar memorien tuaj, edhe ushqimi mund të luajë një rol ndikues në përmirësimin e kapaciteteve të kujtesës. Disa vlera ushqimore në veçanti sipas Brightside ndihmojnë në memorien më të fortë. Ato janë magnezi, vitamina C, vitamina E, zinku dhe acidet yndyrore omega 3. Prandaj, omega 3 do të ndihmojë edhe në përfshirjen e ushqimeve në dietën tuaj me acide yndyrore të cilat përmirësojnë strukturën e memories. Shafrani i Indisë do të përmirësojë memorien dhe gjithashtu falë elementëve ushqyes do të ndikojë si antiinflamator. Shafrani i Indisë ndihmon në reduktimin e pllakave bakteriale, shkaktari kryesor i Alzheimerit. Mund ta përfshini lehtë në gatime ose edhe në erëza të shumta dhe përdorimet e saj do të jenë vërtet të mira edhe në shëndetin tuaj kundër memories së dobët.